kur gruaja ngele shtatzan dhe bëhet edhe që po vjen një fëmijë, çifti hyn në krizë. Martesa është kështu, i tunden themelet. Sepse e para do ndahet vëmendja, dashuria, dhe vjen një tjetër që i imponohet, se fëmija duket kështu i pambrojtur, pa ai me atë zërin e tij fuqishëm thotë jam këtu dhe hajde merrnim qetësoni. Patjetër. Dhe, domethënë nuk është më marrëdhënia hapet. Nuk janë aq të lidhur, nuk janë ai do të flej, si unë jam vetëm, fillojnë këto. Kjo do një lloj pastaj niveli e këtë dhe pjekuri nga ana e mashkullit, unë mendoj se të lidhet me nuk duhet të hyjnë se ne hym, da, hyn gjyshe, hyn çu. Kjo që vinë të ndimojnë, se unë s'kam dim, thom unë jam vetëm. Unë them që është më mirë të rrisim vetëm.